Shqipëria vazhdon të shfrytëzohet si vend transit për kalimin e emigrantëve të palishëm drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Rasti më i fundit i takon tentativës për të kaluar nga Shqipëria në Greqi 8 emigrantë kundrejt përfitimit të 500 eurove për çdo person. Në këtë trafik janë përfshirë 3 persona, një në rolin e drejtuesit të mjetit dhe 2 bashkëpunëtorë teti që monitoronin rrugën për të sinjalizuar nëse kalimi përbënte probleme. Në kuadër të operacionit Road Guard 69, policia ka arrestuar këtë të mërkur në krujt të shpallurin në kërkim Genc Murati. Më datë 23 korrik, 25 vjeçari në vendin e quajtur kthesa e fshatit Kodër pranë Tepelenës, sapo ka parë shërbimet e policisë, ka braktisur automjetin me të cilin po transportonte 8 emigrantët. Një ditë më parë, policia arrestoi 2 bashkëpunëtorët e tij, që nga një tjetër makinë bëzgonin lëvizjet në aksin rrugor Ura e Dragotit, Ura e Leklit, për të sinjalizuar nëse rruga ishte e pastër nga policët.